İşte orada. Koşsam karşısına çıksam beni hatırlar mı? Asja bëhet xheloze kur sheh një femër të bukur si Helini pranë Iljazit. Hadi göreyim seni. Helin. Sağ ol. Muhakkak bekleriz. Muhakkak. Zaten Asja njihet me kandidatin për martesë. Si do të reagojë ajo? İlahi Çetin ya bu iş. Pas garës, Asja dhe Iljazi do të takohen përsëri në Panair, por asnjëri prej tyre nuk mund ta pranojë se kanë rënë në dashuri me shikim të Niye parë. koşuyordun öyle deli gibi ormanda? Sorabilir miyim? Niye bu kadar aptal bir spor yapıyorsun? Çok merak ettim. Një vendim i papritur do të shqetësojë shumë dy familjet përkatëse. İstediğim zaman girer çıkarım kimse de beni eve hapsedemez. Sot në Shamikuqja, serial premier turk në High Definition, vetëm në Klan, 17:15. Shamikuqja mundësohet nga Global Travel, Cardiopirin, Dental Turk, Lisap Milano, Memo Dental, Centrum.